në vitin 89, bat një turne në të gjitha kantonet e Zvicrës. 27 shfaqje. Edhe ishte ansambli grupi Rozafa për herë të parë. Kjo ishte herë e parë që edhe ju dinit jashtë shtetit, apo jo? Po, u kisha dalë një herë me të rritë e Akademisë së Arteve, dhe në Siri, po. Në Damask. Atje, kjo ishte, taman ishte kjo. Kjo, në Zvicër. Shë në Zvicër, Shempana, Zvicër, ma, brakut, u me u knaqme, një sukses si papam, një sukses. Imagino ti, ne unisim për me bëjt një koncert ditë, dhe... Kena arrit me bëjt tre koncerte në ditë, në orën 12, në orën 4, e në orën 8. Me autobuza, vishin nga Belgjika, nga Gjermania, ka tre autobuza, katër autobuza, vetëm se kishin marrë veshje ansambli Rozafa i Shkodrës dhe koncert në Zvicër. Si ndiheshe? Nga e gjitha i sukses? Ishte hera para, ishte, unë kishe e kongë të bukur, kishe e kongë që unë të them drejten, se kam qefë mi thënë që anë drejt, se a kështu jam. E që është e stalën kam? Ishte, nisë të rimi për kurbet. Që edhe im emocionon të e? Ishte, aja sa filloshe për me në shefjallën kurbet, e bitë salamren. Po. Salamren. Ostaj, sa jam këtu nga Zvicra, fillon një premier e stradet, kur më thonë, është një ofertë për 3 muaj, 6 muaj në shtetet e bashkuara të Amerikës. Aty ndojte gjatë, 6 muaj në Amerikë. Në vitin 90, pa të fjallë 90, se në Amerikë kam qëtë dritë, kam qëtë 17 herë. Po, kjo ishte herë e parë. Ishte herë e parë. Edhe më gjatë, se herë të tjera. Ma gjatë, se tana herë të tjera. Mirë, për pare se të shkojmë në Amerikë, se do ndalim se është moment shumë i rëndësishëm. Ja, me që e vje këtu, a në kene mush me rakia? Me qëfar e doje? Pa, me gotë rakia, me gotë rrisë. Po, je për rrugë, prap, prandaj të kam mush me ujë. Bujar, nga familia, kushtë të mbështeste më shumë, kushtë të përkrahte më shumë, ose këndoje në? Vetëm gruja. Po mirë para se të martosha, por. A para se të martosha? Po bëhem dhe prindrit. A se të martosha. Jo, kam qa vetë, në qëtë kur kam qa vetë, në si me thanë që nuk e se të marë për shemëll me mu, me më që për shemëll me shkollë muzikës, me maru për shemëll me shkollë muzikët për kanto. Jo. Ose absolutisht. Unë falë zotë i zanin. Edhe guximin që ke pasur vetë. Por e që ka këtë ma kërësoreja, pra në vera, është si pikat një i, unë kam manajgju vetin, i kërështë zakonisht bukur. E ke menajgjur. Po tani, ke menajgjur? Absolutisht ja. Gjitha i bën vetë? Gjitha vetë. Êshtë e vështirë? Numër telefonit, pëmë telefonin, mo betet me te, si janë mo betet. Êshtë e vështirë? Si janë mo betet. I janë gjithë mund korekt? Ua. Ka në një rast, për shumë mundu kam paguar? As një rast, zbatjal. As një herë. As një herë. Kush ka qënë më dashamirë si në pages? Sa ka qënë vlera më lartë? Gjo, thua, rritë edhe pak që ata që do vinë më pas, të duan të ati kalojnë si vlerë. Ta shti, ne, adi si kena këto vlerat monetare. Vlerat monetare i kena, sa më lartë që të shkosh, ashtë ma shumë merë. Pa.